إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى Ata falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes së ti, shokve të ti dhe gjith atyre të cilët e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjikimit. Vlezër nderuar, se cili prej nesh, i cili beson Allahun Azza wa Jall, e ka parasysh, e di dhe ka bindje të shëndosh, se se cili i cili vepron vepra të mira në dunja, do të shpërblehet në botën tjetër. Dhe se cili i cili vepron vepra të liga në këtë dunja, meriton dënimin në botën tjetër. Dhe kjo është urtësia e Allahut Azza wa Jall, që Allahu e krijoi këtë dunja provë edhe provim edhe pun dhe e krijoi botën tjetër merit edhe shpërblim. Për ndryshe nuk do kishte kuptim kjo jetë edhe kjo botë në mungesë të botës tjetër. Sa njeriu i cili ban vepra të mira, i cili falet, i cili agjeron, i cili ndihmon të varfërit, i cili ndihmon jetimat, i cili i respekton të vjetrit, i cili sillet mirë me njerëzit, a nuk meriton ky njeri shpërblim për gjithë veprat e tij? Dhe sa njeriu i cili ndoshta vjedh, i cili ndoshta merret me kamat, i cili ndoshta mbyt njerëz të pafajshëm, i cili ban krime dhe zullum në tokë, dhe në fund, a ka logjik që ky njeri mos të meriton dënim? A mund të bëhen të barabartë këta dy njerëz? Gjithë kjo do të llogaritet për njerëzit para Allahut në ditën e gjikimit. Megjithatë, do të gjejmë njerëz qoftë në mesin ton apo më larg neve, të cilët e kundërshtojnë një gjë të tillë dhe nuk besojnë apo dyshojnë se një ditë gjithë do të ringjallemi dhe do të dalim para Allahut Azza wa Jall. Dhe na vinë komente të ndryshme qoftë në rrjetet sociale apo në mesin ton, njerëz të cilët thonë, a ende besoni që një ditë njerëzit do të ringjallen? Po kush është kthyer prej asaj dunjaje? Apo njerëz të cilët janë edhe afër të vendeve tona, të cilët i thonë vetes musliman e musliman nuk janë, të cilët i thonë vetes musliman e iman nuk kanë, ata të cilët nuk besojnë se një ditë do të ringjallemi para Allahut Azza wa Jall. Ai i cili nuk beson në ringjallje, ai nuk llogaritet musliman. Ai i cili dyshon
vetëm dyshon në ringjallje, ai nuk llogaritet musliman. Megjithse ndoshta ky numër është i vogël, ne e kemi patjetër që atyre edhe të gjithëve tua sjellim argumentet e Allahut Azza wa Jall për ta kundërshtuar një bindje edhe një mendim i cili është tepër i prapambetur. Një njeri i cili shkoi te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, një dhujtari asaj kohe, e kishte marrë një asht i cili kishte qëndru kohë të gjatë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e shtypi atë dhe e bani pluhur dhe tha: o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, a supozon ti se kët asht edhe kët pluhur Allahu do ta kthen edhe një herë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: po, Allahu do të vdes ti dhe Allahu do të ringjall ti dhe Allahu do të fut në xhehenem. E pastaj zbriti Allahu azza wa jall një ajet edhe tha: wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim. Erdi kush që neve të na sjell shembull duke harru fillimin e ti. Ky është një prej argumenteve. Ai i cili dyshon a do të ringjallet a nuk do të ringjallet. Kemi raste edhe në vendet tona ku dikush më thot: hoxha, krejt i besoj, ama që ringjallem edhe një herë nuk ma merr mendja. Subhanallah. Dhe i thot vetes musliman. Ky njeri tha: kush do të arinjall, kush do të akthen këtë asht i cili o shbo pluhur edhe njëherë? Wa nësi e halka, duke e haru filimin e ti. Ti kujtoj e maherët ku ke qenë, gjithë këj gjemat dhe gjithë këj popull ku ka qenë para 100 viteve. Ku kemi qenë ne para 100 viteve? Mos flasim para mira viteve. Kush në solin këtë dunja? Kull juhjiha alladhi anshaha awwala marra, thuaj do ta ringjall ai i cili e krijoi herën e parë. Kush e krijoi njerëzimin herën e parë? Ku ishim ne para shumë shekujve? Ashtu siç na krijoi Allahu herën e parë pa qenë fare, ashtu do të na ringjall Allahu edhe një herë prej kësaj dunjaje. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla na solli si argument ringjalljen e tokës, që ne ta shohim me sy ringjalljen në këtë dunja. Shikoj tokën, e cila vdes, e cila thahet, e cila nuk ka gjelbrim, e cila nuk ka bereqet. Tha Allahu Azza wa Jall: wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a. Prej argumenteve të Allahut është kur ti e sheh tokën e vdekur, tokën e thatë, tokën pa gjelbrime, e Allahu Azza wa Jall e zbret shiun, e prej shiut pastaj ajo tokë ringjallet dhe fillon gjallëria e tokës. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta. Ai i cili e ringjalli tokën, ai do t'i ringjall të vdekurit. Ajo tokë e cila ishte e vdekur pas një kohë kalon ti, ka fillu gjelbrimi. Kush e ringjalli atë? Ai do t'i ringjall edhe njëherë njerëzit pasi të vdesin këtë dynja. Allahu Azza wa Jalla solli edhe një argument edhe më të lehtë: kur ne duke qenë të gjallë dalim prej kësaj dynjaje, kur është ajo? Në kohën që ne flejmë, në kohën që neve na zë gjumi. Tha Allahu Azza wa Jall: wa huwa alladhi yatawaffakum bil-lejl. Allahu është ai i cili ju vdes juve natën. Kjo është vdekje e lehtë, para se të vjenë ajo vdekje e vërtet. Mirë, po ti edhe kur flejmë, ti nuk je në këtë dynja, je me trupë. Mirë, po nuk sheh çka bëhet në këtë dynja, nuk dëgjon çka bëhet në këtë dynja,
nuk di çka bëhet në këtë dynja, dhe ndoshta ecë në për gjitha skajet e botës, dhe në fund Allahu Azza wa Jall të këthen edhe njëherë, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Allahu ju vdes natën dhe di çka bani ditën, thumma yab'athukum, e pastaj ju ringjall, ju rikthen edhe njëherë. Dhe është mirë që muslimani kur ngritet nga gjumi thot alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur, falënderimi i takon Allahut i cili na ringjalli pasi na vdiq, dhe ne përsëri tek Allahu do të ringjallemi. Edhe gjumi është argument që ne një ditë do të ringjallemi para Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu janë argumentet e mdhaja edhe të shumta që ne i shohim por nuk i meditojmë fare. E shohim qiellin, e shohim tokën, i shohim yjet, e shohim diellin, e shojmë hanën, i shojmë argumentet e mdhaja të Allahut Azza wa Jall, mirë po nuk meditojmë në ato argumente. Tha Allahu Azza wa Jall, a antum ashaddu khalqan amis sama, a ju njerëz, ata të cilët komentojnë, ata të cilët flasin, ata të cilët dyshojnë, ata të cilët kundërshtojnë, a ju jeni krijesë më e fuqishme dhe më e madhe? A qielli, shikoje qiellin, nga gjitha anët që të shohin sytë, dhe ende nuk mund ta kaplosh shikimin e qiellit tërësisht. Po mbi këtë qiell ka një qiell tjetër i cili është edhe më i madh. E mbi atë është një qiell tjetër i cili është edhe më i madh, deri në qiellin e shtatë. Shikoj e qilin, a i cili e krijoj qilin, a nuk ka fuqi t'ju ringjall juve? Një krijesë vogël, një krijesë dobët, një krijesë thjesht, shikoj qijet. Inna Allah e yumsiku as-samaa an taqa, kush e mban qilin? Shikoje, analizoje, meditoje, ku janë shtyllat e qilit, ku qëndron qilit, ku mbahet qielli, dhe ti del në rrugë dhe asnjëherë nuk e ul kokën që mos të rrezikohesh se ndoshta po bie. Inna Allaha yumsiku as-sama, Allahu është ai i cili e mban, mirë po ne nuk meditojmë fare. Shikoje diellin i cili qëndron në ajër dhe nuk mbahet askund. Shikoje hanën, sa është e madhe, sa peshon hana, ku mbahet hana? Mirë po ne nuk i meditojmë argumentet e Allahut Azza wa Jall. Ne merremi në shumë raste me gjërat e vogla të dunjas, me ato materiale, me ato të cilat na preokupojnë për çdo ditë. Dhe nëse ndodh një gjë e tillë në tokën në të cilën ne jetojmë, ndoshta do të habitemi. Jo hana, jo dielli, vetëm një luster i xhamis i cili është në mes dhe i cili është pak më i madh, llogarit ky lusteri i xhamis sikur të jetë palitar dhe pa zinxhir. Sa prej neve do të ishim kthyer rreth e rrotull që të shikojmë si qëndron lusteri? Subhanallah. Sa prej neve do të nxjerrim telefonat ta fotografojmë si qëndron ai pa u mbajt fare? Do të vinë njerëz edhe prej vendeve tjera ta shohin qudia e dunja si qëndron lusteri, ndërsa lusterat e gjithë dunjas, të cilët peshojnë shumë ma shumë dhe të cilët janë të mdhej shumë ma shumë dhe të cilët e ndryqojnë krejt këtë dunja, qëndrojnë dhe nuk mbahen as në litar e as në zinxhir. Shikoj yjet në qiell, shikoj yjet e dunjas, a nuk mahnitesh dhe a nuk habitesh me krijesat e mdhaja të Allahut Azza wa Jall? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil leili wan nahari la ayatin li ulil albab, Allahu thot në krijimin e qiejve
dhe në krijimin e tokës, dhe në ndryshimin e natës, dhe në ndryshimin e ditës, le ajat, ka argumente të shumta, për kand li ulil albab, për njerëzit e menqur, për njerëzit që logjikojnë, për njerëzit që meditojnë, e ai i cili i krijoi gjitha këto krijesa, tha Allahu Azza wa Jall, a walaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Ai i cili krijoi qiej edhe tokë, a nuk ka fuqi që të krijon njerëz si ju? Bela, gjithë se si Allahu do t'i ringjall edhe njëherë. Innama emruhu idha erade shejën, enje kule lehu kun feje kun. Mjafton urdri Allahut Azza wa Jall, i cili thot, bahu, dhe ajo është e kryer. Fe subhanalladhi bijedihi melekutu kulli shejin, wa ilaihi turgjaun. Madhëria i takon Allahut, i lartë është Allahu, që sundimi i ti është mbi çdo gjë, wa ilaihi turgjaun. Dhe gjithë një dit do të rikthëheni tek Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na lajmëroi edhe në njoftoj, dhe me këtë njoftim u mahnitën dhe u habitën shkencëtarët, mjekët dhe specialistët e kohës moderne për një gjë për të cilën na lajmëroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam 1400 e sa vite më herët. Në shekujt e fundit njerëz arrin që t'i kuptojnë gjërat e tilla. Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ndërmjet dy fryrjeve të surit ka 40. Njëherë do t'i fryhet surit dhe do të vdesin të gjithë. Pastaj pas 40-ve do t'i fryhet surit edhe njëherë që njerë të rinjallën. Qka janë ato 40? Nuk dihet. A janë 40 dit? A janë 40 muaj? A janë 40 viteve? Pas 40-ve Allahu do t'i rinjall njerëzit edhe njëherë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të zbret një shi dhe do të ringjallen njerëzit si kur ringjallen bimët, si që dalin bimët prej toke, do të dalin njerëzit prej toke. Do të ringjallen nga një pjesë e cila nuk kalbet as njëherë. Than ja Rasul Allah, cila është ajo pjesë? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajbu dhenebi, në kurizin e njeriut, në fund të kurizit të njeriut, është një pjesë e cila quhet ajbu dhenebi, apo kërbishti i njeriut, i cili nuk kalbet asnjëherë, i cili nuk thahet asnjëherë, të cilën toka nuk e prish asnjëherë, edhe ata të cilët janë të vdekur para mira viteve. Ky ashti i tyre ende ekziston nën tokë. Prej këtij ashti të vogël, i cili është sikur fara që e mbin bimën, prej këtij ashti të vogël do të mbin njerëzit, do të ringjallen ata edhe një herë në shekujt e fundit, apo më saktë në vitin 1935, një studiues dhe një shkencëtar dhe një mjek specialist gjerman për këtë çështje është dekoruar dhe është përblyer me çmimin Nobel, nga se ka zbuluar se në trupin e njeriu është një pjesë e vogël e cila nuk kalbet asnjëherë. Subhanallah, ata të cilët sot marrin çmime edhe lavdrata edhe mirënjohje me zbulimet e tyre, ne këto zbulime i kemi 1400 vite më herët.
Prej kësaj pjese do të ringjallet njeriu. E morën këtë pjesë dhe e futën në ujë dhe e zien atë dhe pastaj e futën në laborator dhe e pan që ajo nuk është dëmtuar fare. Pastaj e morën dhe e djegën atë në zjarr dhe e futën në laborator dhe e pan përsëri që kjo pjesë nuk është dëmtuar fare. Dhe kjo pjesë është që qelizat e saja mbesin të gjalla deri në kiamet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na njoftoi neve dhe ne kemi bindje të shëndosh dhe kemi bindje të plot se një dit do të ringjallemi para Allahut azza wa jall, ndërsa këto fjalë janë që neve të na shtojnë bindjen edhe imanin, ndërsa ata të cilët dyshojnë të fitojnë bindje edhe argument. Ne lusim Allahun azza wa jall, ata të cilët dyshojnë në ringjallje, Allahu ti udhëzon. Ata të cilët nuk besojnë në ringjallje, Allahu ti udhëzon. Ata të cilët besojnë në argumentet e Allahut, Allahu në Islam ti forcon. Lusim Allahun azza wa jall, muslimant kudo që janë, Allahu ti ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tan Allahu ti pasuron. Të sëmurët tan Allahu ti shëron. Të vdekurit tan Allahu ti mëshiron. Prej dënimit të xhehenemit të na shpëton, në xhennetul firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.